A është, a ka rëndësi të jesh i talentuar për kulinari, apo është më e rëndësishme puna? Besoj se më e rëndësishme në gjithçka është puna. Po patë një talent, po nuk punove shumë dhe besoj se dështon. Pra talenti është, si të shton, vetëm një përqindje e vogël, pastaj puna është më e rëndësishme. Pra, nëse dhe pasioni është... Dhe pasioni, po. Kur kam filluar unë me këtë punë të merren, kam qenë shumë i ri, si i përmendët edhe merret, por të them drejtën, fillimet e para nuk është se kam qenë i apasionuar pas kësaj sfere punës, por me kalimin e kohës fillon ajo dashuria dhe... Kur është që dhe ke talent, ke talent, po, pa tjetër. Dhe pastaj fillon edhe ai pasioni për këtë punë dhe të japësh diçka më shumë për nga vetja, për të tjerë, do më thënë. Dhe në përgjithësi, njerëz që kanë talent, shumicën e rasteve dhe dështojnë, sepse mbështeten te talenti. Dhe mendojnë po, përkushtosh për disiplina. Ama puna është 90%. Disiplina, fix disiplina është... O, Hisen, të trazoj pak, tashi, një vend kishim ne gratë në kuzhinë, në more dhe ato? Atë vendin e vetëm që e patëm. Dhe në thërë, unë e kam marrë vendin vetëm të pjesa ime, të themi të shtëpia ime, të është për juve... Për neve si dieta. E vërte në shtëpi, gatuam ti? Jo, shumicën e rasteve po, dhe në thërë, kam qenë të bëj prova, të bëj eksperimentin, sepse nga ty kam fillu, dhe në thërë, të shoh talentin tim dhe vazhdoj njëtin proces, dhe me thëmë të bëjmë në shtëpi, bëjmë prova dhe pasaj kur jam në lokal, aty mundohem t'i shfaqë dhe edhe për klientët, dhe me thëmë. Por, zdo me thëmë se gjithat pëlqen nga klientët, por shumice gatesave ose recetave të themi, janë të pranuashme. Dhe me thëmë, nga ku shikohet sepse sukseset janë... Se dintja që loj shije njërës dhe universale. Besoj se po, po. Po, shumë e rëndë ta gjesh vetën të një profesion dhe të regom pak cili ishte ai moment ku e parë që ti je për të sferë dhe cila ishte receta e parë që e ke bë dhe e ke parë që ti do në të vazhdosh me kuzhinjeri. Oke. Fillimet e para, dhe në thënë si që përmendëm, fillova të interesohem edhe për kuzhinën, pasi që isha në pjesën e shërbimit, dhe pastaj në pjesën e menaxhimit të evenimenteve festive, pastaj fillova të provoj edhe ca gatesa në shtëpi, por ushqimi parë që e kam bërë, dhe për mua ka qenë shumë interesante, ishte para festave të fund viti, dhe në thënë, dhe pash një emision për gatesa, për ushqime, dhe ishte autentike shqiptare për shesh me gjel deti. Dhe tentova të bëjnë në shtëpi, ishte shumë interesante, dhe kure bëra ishte për herë të parë, dhe nuk ishte shumë e keqe. Nuk ishte shumë e keqe. Kështu fillon gjithë shka. Mështë jetë terrible, po. Asë njerë, dhe me thënë, nuk mund të dëshprosh në qofë se nuk dështon. Ashtu, që mëson nga dështimet? Nga dështimet pa tjetër, po. Në gjitha sferë. Nuk mund asë njerë, dhe me thënë, të kesh vetëm suksese. Pa tjetër, qarë është përshesh? Kjo të vretë, kjo të vretë. E vërte, fillimet me përshesh gjelditi, që është fillimet e mija me vezë, ndoshtë taj kam pas. Si gjithë, po për zote, ose kafe turke. Kafe turke. Ajo është për bartender, dhe me thënë për barment. Po thëmë ne vajzat si nga qenë në shtëpi edhe nga mosha vogël, ashtu zima një kafe. Ose qaj, po turk, në naime thot derdhma një kafe, se në gjithë e vloj ma shumë se duhet. Që është përshesh me gjeldeti shumë interesant. Po, dhe me thënë, gjeldeti është një